Së rreth 450.000 nxënës të arsimit para universitar në vend do të nisin vitin e ri shkollor. 70.000 përkasin kopteve, rreth 100.000 janë gjimnazistë dhe 280.000 në arsimin nëntëvjeçar. Për të parë do të ulen në bankat e shkollës rreth 29.000 fëmijë që nisin klasën e parë. Po ashtu për herë të parë këtë vit shkollor në klasat e para janë pranuar dhe fëmijët që janë 5 vjeç, por që brenda vitit do të mbushin 6. Krahas fëmijëve në sistemin arsimor janë edhe 31.000 mësues, ndërsa procesi mësimor do të zhvillohet në 1700 shkolla të shpërndarë në të gjithë vendin. Në bazë të udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, ky vit, që nisën 11 shtator, do të përfundojë në 14 qershor. Sa i takon pushimeve, ato do të ndahen në dy periudha. Pushimet për rreth 2 javë do të zhvillohen në muajin dhjetor, ndërsa 7 ditë të tjera janë planifikuar në javën e parë të prillit. Sipas vendimeve të marra, provimet kombëtare të arsimit bazë do të zhvillohen ndërmjet datave 17-18 qershor. Nxënësit do të testohen në lëndët matematik, gjuhë huaj dhe gjuhë shqipe. Dhe për të folur për ditën e parë të shkollës, kam kënaqësinë të kem një mësuese shumë njohur të gjuhës shqipe, Zysh Irida Xhurën. Zysha, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat në Euronews Albania. Përshëndetje. Atëherë, Rudis, padyshim ishin këto shifrat 450.000 nxënës që janë në sistemin arsimor, por 29.000 në klasë parë. Tani duhet të thënë se ju jeni prej vitesh pjesë e sistemit arsimor. Ky numër është më i ulët apo më i lartë se vitet e kaluara? Unë jam mësuese në arsimin e mesëm të lartë, nuk jam mësuese e ciklit të ulët. Okay. Nuk mund të jap një deklaratë lidhur me shifrat e nxënësve, por mendoj që nga informacioni që kam është më i lartë se vitet e kaluara, nisur nga fakti që është ulur mosha në të cilën nxënësit mund të hynë në shkollë. Ju kuptoj, por zonja Xhura, çfarë do thotë kjo ulje e moshës? Pra si mendoni që do sillet në gjithë me gjithë sistemin arsimor për tek fëmijët, pra që do hyjnë klasë parë në moshën 5 vjeç? Duke parë zhvillimin intelektual të fëmijëve, është menduar që është e përshtatshme që ato të hynë në klasën e parë që në moshën 5 vjeç. Gjithsesi, kjo mbetet në dorën e prindërve pastaj për ta vendosur, sepse secili fëmijë paraqet një zhvillim të ndryshëm prej tjetrit. Gjithashtu, metodat të cilat mësuesit përdorin janë zhvilluar dhe janë afruar më së shumti me lojën, duke e vënë nxënësin në qendër dhe duke e bërë mësimdhënien më interaktive dhe si rjedhoi duke i përcjell konceptet shkencore me një gjuhë më të thjeshtë dhe më pranë botës së fëmijëve. Zonja Xhura, duke u ndalur tek ky vit shkollor, cilat janë realisht sfidat që ju si mësues keni në këtë vit? Për çfarë probleme më kryesore, sfide më kryesore që kanë mësuesit, por dhe vetë nxënësit? Një nga sfidat kryesore që mund të përmend unë lidhur me përvojën time gjithmonë është përdorimi i dendurit teknologjisë dhe së fundmi ChatGPT-a, i cili është një aplikacion që u vjen në ndihmë nxënësve për të hartuar detyra. Një nga detyrat më të shpeshta që ne u japim nxënësve lidhet me shkrimin e eseve. Po, dhe jeni mësuese e gjuhës shqipe, kështu që po, kjo aplikacion mundëson shkrimin e këtyre detyrave në formë të gatshme, pra duke u lehtësuar kështu punën nxënësve, po ky lehtësim nuk është pozitiv, ky është një lehtësim negativ. Vetë dhënia e detyrave synon që nxënësit të zhvillojë mendimin kritik, të hulumtojë, të organizojë mendimet e tij, të zhvillojë gjykimin. Duke e marrë kaq të thjesht informacionin dhe duke i marrë të gatshme detyrat, kjo do të sjellë padyshim nxënës të cilët nuk e vënë në punë gjykimin dhe arsyen. Si rjedhoi, mund të themi që bëhen pre e një pushteti, që është inteligjenca artificiale për momentin, por duke e parë në larg pamësi, më vonë ato mund të jenë marionetat e një pushteti tjetër më të fuqishëm. Kështu që për mendimin tim kjo është një sfidë të cilën po si, e ka secili. Si mund të përballohet kjo sfidë? Tani paktën kam dëgjuar ndjesin ndërpres, por që nëse, okay, e merrni tekstin e hartuar nga një nxënës dhe nëse të tekst e hidhni në ChatGPT dhe e pyesni, a e keni bërë ju këtë? Aty ChatGPT ja mund të përgjigjë. Pra, është kjo një mënyrë për të kontrolluar dhe për të kaluar në filter tekstet dhe eset apo hartime që bëjnë nxënësit? E di që është e vështirë, po mënyra më e mirë do të ishte që tema e eses dhe koha për ta punuar esen të jetë gjitha brenda orës mësimore. Kjo është idealja.
nxënësi që ke përballë të ta punojë në mënyrë të pavarur aty dhe të jetë të gjitha në kontroll. Një tjetër mënyrë është gjithmonë komunikimi me nxënësin dhe pyetjet e vazhdueshme që lidhen me arsyetimin kritik mbi ato që ai ka shkruar aty. Pra të mos mjaftohemi vetëm me leximin e eseve, por edhe të pyesim nxënësit lidhur me gjykimin ose arsyetimin për ato çfarë ata kanë shkruar. Ju kuptoj, por Xhura, ju ka ndodhur, edhe pse ChatGPT-ja këto muaj e fundit është bërë shumë më shumë aktive, por edhe vjet ka qenë, ju ka ndodhur që nxënësit e kanë përdorur dhe e keni diktuar këtë gjë? Po, ka ndodhur, unë e kam diktuar, sigurisht nuk e kam diktuar. Xhura, por të do dhe një, ndoshta edhe një ndim gjithë kolegeve tuaja, pra cilat janë ato gjëra që dallohen që nuk është dora një nxënësi? Së pari, ne aftësitë shprehëse të nxënësit i njohim gradualisht, duke qenë se jemi çdo ditë me ta, e dëgjojmë se si artikulohen, e dim bagazhin që ka secili. Së dyti, duke qenë se këto ese përkthehen nga anglishtja në gjuhën shqipe, struktura sintaksore e fjalive vjen tërësisht e ndryshme. Ajo tingëllon jo natyrshëm, nuk është. Pra nuk marrin mundimin as të shqipërojnë gjërat. Mundohen të shqipërojmë, por është e vështirë edhe të përkthesh. Si rjedhoi, ne mund ta kuptojmë kur një nxënës se ka marrë të gatshme detyrën dhe pastaj e ka përkthyer. Dhe këto detyra çfarë i tha nxënësit? Nëse mund ta zbulojmë, për çfarë i tha dhe si ishte reagimi i nxënësit? Unë jap shumë rëndësi komunikimit, kërkova që të flisja vetëm për vetëm me nxënësin, nuk doja që ta intimidoja përpara shokëve, shoqeve të klasës. E pyeta se si e kishte realizuar detyrën, ai e kuptoi më njëherë që diçka unë kisha nuhatur dhe u treguai sinqert me mua. I shpjegova rëndësinë e realizimit të pavarur të detyrave dhe mundësinë që ai ka për të kërkuar ndihmë sa herë që ndjen vështirësi dhe i dhash besimin e duhur që ta ribëj detyrën. E ribëri, e bëri në mënyrë të pavarur dhe punoi shumë mirë. Okej. Okay. Zyshirita, duke ndalur tek kurrikulat, nga shumë ka pasur gjithmonë probleme për librat, një libra alternative, ka qenë një histori e gjatë me librat, por a janë kurrikulat shkollore ato që duhen? Gjithmonë ka vende për përmirësim, duke marrë parasysh që pjesa më e madhe e politikave të arsimit vijnë nga vende të tjera, pra ne i huazojmë këto kurrikula, më pas i përkthejmë dhe mundohemi t'i përshtasim, kohë pas kohë është vënë re që nuk janë vëzhguar mirë kushtet e sistemit arsimor shqiptar dhe nëse këto praktika arsimore janë të realizueshme në Shqipëri edhe janë për shtat të zhvillimit ekonomik, politik, social të gjithë shqiptarve. Si rjedhoi një pjesë e madhe e politikave ashtu siç janë aplikuar, ashtu edhe janë parësi të pa frytshme dhe më pas janë tërhequr. Por mendoj që nuk është pozitive fakti që her pas herë ne kemi aplikimin e disa strategjive pilot në mësimdhënie. Kjo sjell një shpërqendrim për nxënësit, po ashtu dhe për mësuesit, njëkohësisht nuk garanton zhvillimin cilësor të mësimdhënies. Sa herë që aplikohet një strategji e re, mësuesit duhet jenë të parët që trajnohen për t'i aplikuar për nxënësit ata dhe duhet siguruar infrastruktura. Sa herë flitet për teknologjinë, duket se vështrimi është vetëm tek qendra e Shqipërisë, tek qytetet kryesore, po harojmë që shumë zona rurale ende nuk e kanë të zhvilluar teknologjinë, si rjedhoi e kanë pamundur që t'i aplikojnë gjitha ato strategji që përmendën shpeshherë. Kjo dhe në fund do doja nga ju një urim për gjithë nxënësit dhe për gjithë kolegët tuaj mësues për nesër. Dëshiroj t'u uroj të gjithë kolegëve të mi një vit të mbarë të lehtë, të suksesshëm, paqen sa më shumë vullnet ide të reja për ta bërë procesin mësimor të kënaqshëm, argëtues, zhvillues intelektualisht dhe emocionalisht për nxënësit dhe gjithë nxënësve uroj të marrin më të mirën nga ky vit shkollor dhe zbulojnë sa më shumë aftësi tek vetja e tyre. Shumë suksese të gjithëve. Nga Xhura, shumë faleminderit. Ju uroj edhe unë shumë suksese, bashkon edhe unë në urimin tuaj. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Ju uroj një të diel sa më të mbar, pasi nesër fillon mbrulli, fillon sërish puna. Faleminderit shumë.